E çfarë, po çfarë interesit? Se kështu sa i përket dashnisë, paq, unë jam kthy që sa vjet, ala s'muj me nxonë, me thonë, më dha, ha, qëtë shoqni e po rri me ta. Ti tash kur ta shohn tondin, vllaun ato, unë s'muj me ndajt me ty. Na mujt ta shtypim kryt. I nuk e di çfarë dreq se jemi, çfarë dreqit, s'po di. Veç mu po më duket, se unë kom punu edhe shumë edhe me arab. Njëjtin sistem, janë të lokit, ndër me veti, kjo s'ka po vaki. Përshëndetje. Si je? Mirë, Si po kalon? Mirë, faleminderit, mirë, mirë. A muj me ta dhënë një fjalë të mirë për ty, se po dukesh shumë zotëri? Po unë, no? Një kompliment. Unë, no? Kajt po na vjen? Na, unë jam Pejës, që që që, s'ka 200 metra që të e kom shpinë. Tamam pe jona. Që aty jam rritë, jam le, jam rritë. A do si ka qenë jeta për ty? Jeta ka qenë shumë e mirë atëherë se që tash. Edhe tash edhe që e kem lirin, nuk o kur për problemit, po kun ti qysh më e lezetshme. Tash, s'mundesh as ki shoqni, as dën kush, as adec, ta bojmë një ndeja diçka, veç farë, po s'farë interesit. Se kështu sa i përket dashnisë, paq. Pse që kjo dashni Ja, hup? paq, paq, paq. Sa hup kjo dashni? Nuk po di, zerin unë tu gjinja, shmë tonë, që shkoj shpati, a murë gjo me veti, kur gjo hiq? Me qera fjala ato dhim, shpat haso. Po që, shko të dhimë të me tës, po di që me thonë. Është një këngëtar që na Ma, pa marrë parasysh, dhimbje të gjithë. ka ma, qenë- pa marrë parasysh edhe kantar, ose ti shkon i thjesht 40 vjet. Përpara, thëshin ata të moshmit, y, ka rënu boll 50, 55, tash 80 s'po jena të ngit. Se jeta që si sojt. Njeri lakmon me rënu sa ma shumë. Po, se di, nuk e di, se di çka me tonë. Se unë e kom rënu edhe jashtë shumë, veç që... Ai, apo do në Zvicër, apo do në Belgjika, apo do në Gjermani, gjithë ka jem kun. Sa vite? Ai, Shku jashtë, gati 30 vite. Gati 30 vite. Venin mas shumë ti mas miri që e ke kalu jashtë, si ka qenë? Ah, Belgjika. Belgjika. Sa të ka lënë përshtypje? Veni i mërtnis. Veni i vetnis e populli i fukaros. Ja ata i ndihmojnë popullit. Ja kurkush. Në Zvicër është si komunizëm. Ka, po mendoj, ka rregull, ka është shteti i shtrëngum. Belgjikë e ki si me konë shtëpi tonde. Po do këtë E pas s'po të di. kujtime të mira. Po kom kujtime boll. Se Se, kujtime sot i runin në Belgjikë që keni pas. Se kujtime ma të veçanta e keni. Valla, kur im konë ma i fort, e shetit qa krejt Evropën. Krejt Evropën e shetit qa, qa tëre. A? Tash i fort. Pa, që tash në Gjeranika i mushi 18 vjetë. E të në mboj lia, u në 70. A 70, a? A mos i djali i ri po të. A, faleminderit. A mendon sot që u bë interes jeta? Katastrofë është. Nuk po di që më tonë. Katastrofë është. Unë jam kthy që sa vjet, ala s'muj me nxonë, me thonë, më dha, ha, qëtë shoqni e po rri me ta. Se të tha me thush me, ti tash kur ta shohn tondin, vllaun ato, unë s'muj me ndajt me ty. Se kur të ma thesh shminen ti mu, s'ka s'fol për mu, burr. Sa largu që kaq njerëz shumë? Interesi dhe, interesi është, këtë interesi është, interesi. Pse nuk ka një dëshirë me pa një njeri nëse ka arritur nalt? Pse gëzohen nëse ka dështu? S'kam dëshirë me pa dikon me ecë nalt. Që le tash keq me thonë, thëshim për para këtu, ata të moshmit. Shkau, o konë që tu, ky tjetri këtu, ky jep ke fuqi për më shku ma nelt, ama ky janë zeke vendin e tina, dhe më thonë, na, jo, na më mujt ta shtypim kryt. S'më të me shku për vjetë. I nuk e di çfarë dreq se jemi, çfarë dreqit, s'po di. Veç mu po më duket, se unë kom punu edhe shumë edhe me arab. Njëjtin sistem, janë të lokit. Qysh me tonë, ndër me veti, kjo s'ka po vaki. A ka vjen asan merak, se pas ke shëtit botën në shumë vende. Ka vjen diçka merak. Meraka? S'muj kur gjo me tonë merak, se njeri ka merak me shëtit krejt botën. Ai merak se të ka mbetur Po. në jetë. Ai, s'po di ta gjatë, po më ve keq me thonë ashtu se... Po je bre, se na merak tash edhe neve na bën. Ai, doja jemi ka pas tri gra, kupton? E tash e për qata ti s'po du me hi ande. A kishe pas dëshirë ti me pas një grua? Po ai që me mujta në vend, vend. A ki bashkëshortën n'jetë? Ha? Bashkëshortën, a ki Po, po, ja, po, po, i kom bashkëshortën e fëmin, i kom këtu, katër i kom atje, dy i kom këtu. Inshallah s'po xhelozon. Ja. A ki po për hajgare? Ja, ja, hajgare, hajgare. Ja, ja, unë desha tash sa fola, fola çka është seriozisht, e qetash puna hajgare, qetash, tash hajgare. Hajgare. Hajgare, se nuk e ndroj gruj me pesë gra tjera, nuk o ku pra problemit. Se unë e kom edhe vajzën aktore. Era, filmi Era, Zana, Zana. Berisha, unë jam baba i saj. Baba, o, që pak rasit. Ta jap respektin ta mas shumë ty, që unë o kam për juve familjen e juj. O vrejtë edhe shpirt artisti pa të kështu. Ashtë, ajo është tash është shku në Belgjik për me masterin me kry, se e kryu këtu, me, po mendoj në Prishtinë, e kryu aktorën, sa, të më thonë, 3 vjet atë kursin që e pat, e tash, po, e tash është shku me kry masterin në Belgjik. Përse që suksesin mos ndalçin, po edhe atje po bon bum. Sa të bon krenare, si prind. Krenare, a? A ka ma knaqësi, a ka ma knaqësi. Çfarë prindi sot që e takum, edhe sot kemi emocion, kur e takojmë prindin e një aktore që ka bë nam të madh. Nam të madh se si fëmijë ja ka nisë, kështu që njëherë ja ka nisë me teatr, edhe të na e murë që ta me teatr si aktore, po edhe këndan. Edhe këndan, edhe këndan. Edhe këndan. Është një vajzë që... Ajo, është. Shumë dimenzionale. Njëherë për njëherë është legendë. A di që s'po dojnë, se ose që ka eme është, po është, laj, a din e don. A di që thënë një farsendit, e don këtë sa. E don qëtë send. Po të në fund, një mesazh për gjithë ata që po na ndjekin në fal, histori të jetës, një mesazh në ndjekësit tanë. Çka kishte tha një motiv për jetë, mi dhënë? Një mesazh për jetën. Për jetën, a? Është problemi që kurkush 100 vjet s'ka rrnu. E sa të rrnojmë, mos t'i largojmë gjindën, të afrohem. Se kurgjo me veti s'ke me marrë. E fjala e mirë, se kur ai qingji i vogël, qingji që i but, i thirr dy nona. Edhe na, na as njonën, as ata. Që aty o krejt problemi. E duhet mu vdisu njerë, duhet mu vdisu. Me vdisu. Unë shumë shumë pata kënaqësi, të uroj më të mirat në jetë ty.